Këtë është koftë ne kemi 30 tona, por Vučići dhe Serbia janë protagonistët kryesorë që po ndezin flakë dhe po ndezin zjarën. Në qovë sa ta, Vučići jep është ta që forë, do është ta që kam gullës që mos të ta zbatojnë marveshët e cilë është për cilë në rëzëtuar në Ohër dhe e cila është nënshkruar në Bruxelles 2013 dhe 2015. Atëherë, si që kanë thënë më herët, u hecë si danë, le ta provojnë, sa i të një kura. Zotë Alidim, po lexova një intervjistë tuajën dhe më të rogjë vëmendje, dhe në disa ditë më parë, mosak dje, për një media, ku thoni që ndërkombëtarët mund të rrëzojnë Kurtin nga pushteti nëse si respekton marrëveshjet e nënshkruara me Serbinë. Kjo është realitet juaj. I referoni marrëveshjet nënshkruara, Kurti nuk është se ka nënshkruar marrëveshje, por referoni të gjitha marrëveshjeve të nënshkruara më parë. Që ka në marrëdhënie ndërkombëtare dhe zhvatimi, në prezencë të ndërkombëtarëve është pothuajse i njëjtë me nënshkrimin e marrëveshjes. Por nuk e marë parasysh numrin e deputetëve që ka Kurti në kuvendin e Kosovës, duke pasë parasysh se ajo është në koalicion, edhe me partijat, dhe që ka disa probleme, disa qarje, vetë grupin parlamentar të ti, atëherë levizjet do të toja të miqve që ne i kemi, dhe ashtu duhet mesin, mund të ndryshojnë atë qëndrimin ndaj qeverisë dhe mund të rëzimin nuk bëhet ndryshe përveç se kur s'ka shumitë dhe votat e rëzojnë se cilin që pretendon të mbaj pushtetin dhënshëm. E kuptoj, po rolin ndërkombëtarëve? Po tani të rolin ndërkombëtarëve. Ne kemi ato qendrat ndërkombëtare, kemi në atë kodën atë që po e qujmë ne në... Dhe... Jo, sepse ndjesim ndërpresu të rritit për thuet që ndërkomtarët e hoqin njërë Albin Kurtin, pra thuet në Prishtin, si që hoqin Bexhet Pacollin, ashtu hoqin dhe Albin Kurtin. Pra të më thënë, e kam fuqin ndërkomtarët a bëjnë të që, edhe pse nuk duhet a bëjnë, por e bëjnë. Tani, në qovë se jenë votat për të arzuar zoj, dhe unë po besoj që sahar të duan ata i kanë votat, sepse këtu funksionojmë ne, këtë janë e jemi. Po si të qofë, me qenë se akoma është në zbatim rezoluta 1244, prapë mundet me pas levizit dhe në drejtim, por unë se besoj që shkojnë ashtë lartë. Dute rriti me që përmënd rezolutën 1244, ju kene ishën një nga themeluesit e UÇK-së dhe jini shumë mirë si kanë shkuar bisetimet në Rambujeje dhe më pas. Ka ardhur koha që të zhbëhet kjo rezolutë? Si? Ka ardhur koha që të zhbëhet kjo rezolutë? Shikon, nështë ne kemi kërkut edhe me herët që të zhbëhet kjo rezolutë, por para se të zhbëhet, ne duhet të kalojmë ujnë, të më thonë që t'jemi përrim të bëhemi antarë të organizatës e komëve të bashkuara dhe t'jemi pjesë e pranuar edhe nga këtu 5 shtetet e bashkimit evropian dhe pranuemi edhe në shumë shtete. Dhe kushti, dhe më thonë, për t'ju afru kësaj pranimit në OKB, do mos dëshmërish që do të duaj të kishim raporte tjera më të arsyshme me Serbinë. Ne Serbia është zëtu dhe Kosova është zëtu që me pas marrëdhëniet mira dhe po them marrëveshja me Serbinë është e përcaktuar edhe në Bruxelles që është nënshkru që Kosova dhe Serbia nuk do t'a pengoj Kosovën për të bërë pjesë institucioneve ndërkombëtare. Dhe ne jemi marrë zotimet edhe për asociacionin, edhe për eksteritorialitetin e 20 kishave dhe manastireve në Kosovë. Këto jenë, menej, tri qështjet duke përfshirë dhe atë gjetin e të pa... E të zhdukurve. Personave të zhdukurve, po.